Arjola është vegla e Ilirit, ish banor i famshëm, bën deklaratat e forta. Nuk më intereson që ditën e djeshme në emisionin Big Brother VIP u diskutuan momentet më pikante brenda shtëpisë së famshme të momentit. I ftuar në studio ishte balerini i njohur Graciano Togani. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I cili teksa fliste për Arjolën u shpreh se nuk e shikon si konkurrente të fortë. Sipas tij, Arjola me të vërtet ka një potencial, por është vegla e Ilirit. Ai shtoi se do të donte të shikonte më ndryshe dhe më të vendosur. Për mendimin tim, edhe pse tani e di se do të dalin edhe për çdo gjë do ta marrin personale. E pyes sepse ke thënë këtë, por në fund të ditës është mendimi im dhe nuk më intereson. Arjola është me të vërtet potenciale, është një grua që i ka dalë ballë jetës, ka arritur 3 fëmijë e gjithë gjërat e tjera, por unë Arjolën nuk e kam parë si faktor në shtëpi. Më vjen keq që ta them këtë, por që Arjola thjesht ka bërë një nën duke i mësuar të tjerët se si duhen të sillen. E aq më tepër i vjen keq kur ja thon, por që do të vazhdojnë t'ia thonë dhe do t'i ngelet për shumë gjatë absolutisht që është vegla e Ilirit, e kjo është e padiskutueshme. Për potencialin që ka Arjola, për jetën që ka pasur, do doja ta shikoja shumë ndryshe dhe shumë të vendosur. Ti vendosim pikat mbi, ndërkohë unë nuk e shoh dhe nuk e quaj as pak konkurrente të fortë, ka thënë balerini Graciano Togani.